Një vajzë nga India po vazhdon të arruaj kurorën si adoleshentja me flokë më të gjata në botë, pasi për shumë si një dekadë nuk i ka prerë flokët pas një përvoje të keqe që kishte patur me një perukire në një salon. Milan Shqiptatel, 17 vjeç, nga një qytet i vogël në modat të Indis, vazhdon të mbetet si adoleshentja me flokë më të gjata, duke u futur kështu në librin e rekordeve Guinness, ku flokët e saj janë rreth 182 cm. Ndërkaq, baba i saj thot se vajza i është ndërruar në një person të famshëm fal flokëve të gjata, ajo madje ka fituar në ofkën Rapunzel. Patel thot se për më shumë se 11 vite nuk ka prerë flokët. Si 6 vjeçare kam pasur përvojë të keqe në një salon, prej atëherë nuk i kam prerë flokët, thot kjo adoleshente nga India.